Shikues të Channel One, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Jemi zhvendosur në këndin e intervistës së Mbrëmjes, sapo është dëshkuar me mua në studio zonja Xhepa. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Drejtore ekzekutive Qendra Europiane. E nisim fillimisht, do të flasim e do ta fokusojmë këtë bisedë tek procesi i vettingut, por edhe reforma e drejtësisë në tërësi. Nisim pak me një shpjegim sa i takon vettingut. Shumë qytetarë ndoshta nuk e dinë, edhe pse është fjala më e përdorur muajt e fundit, është kthyer në fjalën e ditës. Procesi i vettingut. Faleminderit. Unë si drejtuese e një prej organizatave shoqërisë civile që punojnë në fushën e drejtësisë dhe shtetit të drejtës, modestisht mund të paraqes vlerësimin dhe opinionin tim natyrisht në kuadër teknik. Procesi i vettingut është fjalë fashion në vitin e fundit i diskutimit jo vetëm në politik, por dhe në gjithë instancat e gjyqësorit, është rivlerësimi kalimtar i të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve, pavarësisht nivelit të gjyqësorit në cilin ata ndodhen. Pra përfshihen dhe gjyqtarët e gjykatës lartë dhe gjykatës kushtetuese, si dhe prokurori i përgjithshëm, por edhe rivlerësimi i këshilltarëve ligjor në gjykatën kushtetuese, por edhe ndihmësve ligjor në gjykatën e lartë ose në gjykata të tjera administrative të tjera. Këtu do doja edhe një pyetje shkurtimisht përgjigja, si u duket ju vettingu në gjykimin tuaj? Kalojnë në një sit më të rept se ç'duhet gjyqtarët dhe prokurorët? Modestisht, unë nuk jam person i dur për të dhënë vlerësimin në lidhje me vettingun dhe me mënyrën e filtrimit të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, duke qenë që kjo gjë është vendosur me amendamentet. Sistemi në cilin ndodhemi ndoshta është e nevojshme edhe është vendosur me amendamentet e fundit kushtetuese të miratuara në korrikun e vitit të shkuar dhe me hyrjen në fuqi të ligjit për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe të prokurorëve ose të gjithë personave të tjerë përfshirë sistemin e drejtësisë, ligji i cili qëndron në fuqi dhe nga vendimi i gjykatës, hyrën në fuqi nga vendimi i gjykatës kushtetuese. Për ta qartësuar, në ç'fazë jemi me procesin e vettingut? Tashmë që edhe opozita ju bashkua komisioneve u bë pjesë në parlament. Për gjithë qytetarët, ndoshta duhet sqaruar se çfarë do të thotë vetting. Vetting është rivlerësimi kalimtar i gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve bazuar në 3 kritere. Kriteri i parë është vlerësimi i pasurisë që do t'i bëhet gjithë këtyre figurave të përfshirë në sistemin gjyqësor. Kriteri i dytë është vlerësimi i pastërtisë së figurës. Pastërtia e figurës ka të bëjë me mospasjen lidhje me persona që i përkasin botës së krimit të organizuar ose persona që dyshohen që i përkasin këtij botës së krimit të organizuar, dhe kriteri i tretë, por jo më pak i rëndësishmi, është aftësitë profesionale dhe etike të gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Një vlerësim i këtyre kritereve së bashku, mbledhur në një mënyrë kumulative, do të bëjë atë që gjyqtarët ose prokurorët do të kalojnë ose jo nga rivlerësimi kalimtar. Tashmë kalojmë tek vettingu, në ç'fazë jemi? Në ç'fazë jemi në vettingun, mund të themi që jemi në rrugë të mbarë për shkak të miratimit të krijimit të komisioneve ad hoc për miratimin e atyre që do të bëhen pjesë e institucioneve të vettingut. Institucionet e vettingut janë Komisioni i Vettingut, Kolegji i Apelimit dhe komisionerët publik. Me krijimin e komisioneve ad hoc në parlament, i hapet rruga krijimit të institucioneve të vettingut, që natyrisht do dojë kohë, sepse institucionet e vettingut përveç këtyre personave që do votojnë në parlament, do kenë edhe staf mbështetës, këshilltarë, etj. Me radhë sekretar përgjithshëm, njësoj si institucionet dhe organet e tjera kolegjiale. Do dojë pak kohë, por mund të themi që është nisur dhe me paralelisht, përpara krijimit të këtyre institucioneve, është nisur dhe me dorëzimin e deklaratave në lidhje me pasurinë dhe pastërtinë e figurës, si dhe natyrisht gjithë aftësitë profesionale që gjyqtarët dhe prokurorët e Republikës kanë bërë pranë LDKP-s, që është institucioni përkatës për dorëzimin e këtyre deklaratave. Cila është faza pasardhëse? Pas krijimit të komisioneve, sikur se përmenda në krye të herës, komisionet do fillojnë nga puna dhe do filtrojnë të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët për kriteret e mësipërme, ndërkohë që për kriterin e aftësive profesionale, këta gjyqtarë dhe prokurorë vlerësohen për 3 vitet e fundit të performancës në karrierën e tyre. Në gjykimin tuaj, sa janë bërë pjesë e këtij procesi qytetarët? Qytetarët
mund të përmend disa... Do shta jemi në fazën vetëm të informimit, sepse ende nuk është... Besoj që qytetarët kanë ende nevojë për të informuar mbi procesin e vettingut. Sikurse janë shprehur aktorë të ndryshëm, por dhe organizata tjera shoqërisë civile, qytetarët e duan reformën në drejtësi. Reforma në drejtësi tashmë ka nisur rrugën e saj, një rrugë e cila natyrisht nuk do të jetë shumë e shkurtër dhe nuk mund të kemi rezultatet mira brenda ditës ose brenda 24 orëve. Gjithsesi, qytetarët kanë nevojë të informohen. Kanë nevojë të informohen sepse ligji për vlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, marrim shembull, i jep një rol shumë të rëndësishëm dhe qytetarëve në këtë proces. Ligji parashikon bashkëpunimin e qytetarëve dhe denoncimin e qytetarëve për rastet dhe aferat korruptive të gjyqtarëve dhe të prokurorëve, potencial natyrisht, duke parashikuar një sër kriterësh. Pari, qytetarët mund të denoncojnë pranë organeve vettingut, natyrisht në shkallë parë pranë komisionit të vettingut, në lidhje me aferat korruptive të gjyqtarëve ose të prokurorëve. Natyrisht me afera dhe histori konkrete, duke bërë dhe një denoncim të rasteve. Ndërkohë që organet e vettingut do të miratojnë një formular tip për këto denoncime në mënyrë që qytetarët ta kenë më të thjeshtë. Sigurisht që gjithë informacionet dhe identiteti i qytetarëve do të ruhen anonimati, natyrisht. Ndërkohë që një fazë tjetër ku qytetarët marrin pjesë është dhe denoncimi i rastit konkret. Pra në rastin se qytetari ka kryer vepër penale të korrupsionit aktiv, pra i ka ofruar para një gjyqtari ose një prokurori, i cili në rastin hipotetikisht më të keq ka pranuar, qytetari do të marrë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë dhe do të garantohet në bazë të legjislacionit në fuqinë në Republikën e Shqipërisë, për duke denoncuar veprën konkrete. Theksoj këtu që qytetari në këtë rast nuk do të mbajë përgjegjësi për konsumimin e veprës penale të korrupsionit aktiv, por do të ke detyrimin që të tregojë të vërtetën dhe gjithë vërtetësinë e faktave, se si ka ndodhur që gjyqtari ose prokurorin fjalë ka përvetësuar shumën e parave dhe që ishin pjesë e veprës penale të korrupsionit. Në kuadër të informimit qytetar dhe nxitjes së qytetarëve, sepse besoj që fillimisht do jetë disi e vështirë nxitja e qytetarëve për të ndërmarrë bashkëpunimin me drejtësinë dhe me institucionet e vettingut në kuadër të rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, ne konkretisht si organizat bashku me Qendrën Altri, me mbështetjen e koalicionit Drejtësi për Gjithë, që besoj që është tashmë një realitet i njohur, le të themi, për të paktën për pjesën e gjithë aktorëve që bëjnë pjesë në institucionet e drejtësisë dhe shtesë së drejtës, jemi duke ndërmarrë një projekt që ka të bëjë me informimin qytetar. Informimin e qytetarëve se si mund të kenë rol aktiv në procesin e vettingut, sepse është një gjë që të themi që sistemi gjyqësor është i korruptuar, gjyqtarët dhe prokurorët duke e theksuar me dy viza këtu, absolutisht jo të gjithë, sepse në sistemin tonë ka gjyqtar dhe prokuror tepër profesional, me integritet tepër të lartë, është kollaj të themi që janë të korruptuar, që ky sistem nuk funksionon, që në rast se i drejtohemi gjykatës ose prokurorisë gjithmonë do të na kërkojnë para, por është disi më e vështirë që të punojmë dhe të bashkëpunojmë të gjithë së bashku dhe qytetarët sipas ligjit, ku marrin një rol tepër aktiv për të ndryshuar sistemin. Sa, le themi, pyetja duke u nisur nga realiteti ynë, nga sistemi, nga ajo që kanë vuajtur shqiptarët gjithë këto vite nga sistemi i drejtësisë, sa e garantuar është që ata që e bëjnë këtë vetting, këtë rivlerësim, do e bëjnë mirë, apo janë edhe vetë të duhurit për ta bërë këtë gjë, sepse funksionon zinxhir. Atëherë, ligji për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe... Mos besimin e kemi të parin, duke qenë se e kemi vuajtur këtë pjesën e sistemit. Atëherë, ligji për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe të prokurorëve ka parashikuar një sër kriteresh tepër të detajuara për gjithë personat që mund të kandidojnë
për institucionet e vettingut. Të gjithë të persona cilët kanë kandiduar dhe janë kualifikuar të paktën formalisht për këto institucione, janë filtruar nga avokati i popullit, në bazë natyrisht të gjithë parashikimeve ligjore të ligjit për vlerësimin kalimtar. E theksoj këtë sepse ligji i vettingut është një ligj që kalon me të paktën 84 vota në kuvend, pra është një ligj i rëndësie të veçantë. Të gjithë këto kritere eksplicite që janë parashikuar në ligj, këta persona, një listë personash që është përcjell kuvendit i përmbushin, të paktën formalisht. Pastaj personat që do të jenë realisht pjesë e institucioneve të vettingut do të vendosen nga kuvendi dhe nga komisionet ad hoc të krijuara për këtë qëllim. Natyrisht gabimi njerëzor është i parashikueshëm, askush nuk mund të pretendojë që dhe personat që bëjnë pjesë në institucionet e vettingut janë të pagabueshëm. Për këtë arsye, gjithë sistemi i rivlerësimit ka krijuar dhe shkallën e apelimit, por janë dhe komisionerët publik të cilët do të mbikëqyrin të gjithë procesin dhe në një farë mënyrë do të jenë dhe garant për këtë proces. Këshilli i lartë gjyqësor dhe Këshilli i lartë i prokurorisë, dy institucionet ku ka akses shoqëria civile për të bërë pjesë? Po, realisht shoqëria civile me miratimin e ligjit të ri për organet e qeverisë së sistemit drejtësisë, që është një ligj pjesë e paketës reformës drejtësisë, ka vend në Këshillin e lartë gjyqësor dhe në Këshillin e lartë të prokurorisë. Kjo është një rësi tepër e rëndësishme e legjislacionit ton. Është e vërtetë që shoqëria civile do të ketë vetëm një vend në Këshillin e lartë gjyqësor dhe në Këshillin e lartë të prokurorisë. Megjithatë, kjo është pjesë e ndryshimit. Shoqëria civile do të ketë votë të barabartë, do të ketë pozicion të barabartë, ashtu sikurse dhe gjyqtarët ose përfaqësuesit e botës akademike ose përfaqësuesit e avokatisë në këto dy organe të larta të qeverisë së gjyqësorit, të cilët nuk do të merren me rivlerësimin e gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve, pra këtë periudhë kalimtare, të cilën e ka parashikuar ligji për rivlerësimin dhe ka parashikuar dhe afatin brenda të cilës do ndodhi, por do të merren me vlerësimin e performancës së punës së përditshme të gjyqtarëve dhe të prokurorëve të sistemit. Theksojmë me rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk do të thotë që sistemi stopon. Sistemi aktual i drejtësisë dhe gjykatat që ne kemi në funksion stopojnë. Përkundrazi, gjykatat do të vazhdojnë punën normalisht dhe këto institucione të reja të qeverisë së sistemit gjyqësor do të vazhdojnë punën e tyre për rivlerësimin vit pas vitit të gjyqtarëve dhe pse jo promovimin në karrierë të atyre gjyqtarëve që do të rezultojnë me vlerësim pozitiv, por dhe penalizimin e atyre gjyqtarëve ose prokurorëve, në rastin e Këshillit të lartë prokurorisë, që është një risi dhe kjo e reformës në drejtësi, të cilët do të rezultojnë me një mangësi në performancën e tyre për vitin kalendarik në fjalë. Ju e keni monitoruar gjithë këtë rrugtimin e këtij procesit deri tanishëm. Sa e interesuar është realisht shoqëria civile për të bërë pjesë e sistemit të drejtësisë? Në fakt, Qendra Europiane është pjesë e komisionit ad hoc të shoqërisë civile pranë avokatit të popullit, së bashku me 4 organizata të tjera të kualifikuara për të qenë pjesë e këtij komisioni. Theksoj që legjislatori në këtë rast i ka vendosur dhe tagrin e vlerësimit të kandidaturave formale që do të përfaqësojnë shoqërisë civile, vetë shoqërisë civile. Pra, ky komision ad hoc pranë avokatit të popullit ka tagrin për të kualifikuar ose në rastin më të keq skualifikuar persona të cilët nuk përmbushin kriteret formale të parashikuara në ligjin për organet e qeverisë së sistemit drejtësisë. Më pas, këto kandidatura, pasi bëhet dhe një digjesë publike e individëve, i përcillen kuvendit. Përcjellja e kandidaturave të kuvendit mbaron në një farë mënyrë punën e komisionit ad hoc dhe më pas këto kandidatura votohen në kuvend. Mund të themi që deri tani janë hapur 2 thirrje për kandidaturat e shoqërisë civile. Kemi një lloj skepticizmi të përfaqësuesve të shoqërisë civile për pjesëmarrjen ose për kandidimin në Këshillin e lartë të gjyqësorit dhe në Këshillin e lartë të prokurorisë. Ndoshta për një sër arsyesh, por mendoj që nuk jam unë personi i duhur për t'i listuar këto arsye. Megjithatë, unë jam e bindur që shoqëria civile ka besimin e duhur? Personat e duhura, ka personat e duhur të cilët mund të jenë përfaqësues në Këshillin e lartë të prokurorisë dhe në Këshillin e lartë të gjyqësorit.
Një ndër kriteret përjashtuse është dhe kriteri i 15 viteve eksperiencë që duhet kenë personat që i drejtohen, që janë kandidat potencial për të përfaqësuar shoqërinë civile në Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Prokurorisë. Megjithatë, ky kriter natyrisht nuk është pengues, sepse ky kriter është menduar i tillë për shkak të aftësisë dhe pjekurisë profesionale që personat duhet kenë për qenë pjesë e institucioneve më të larta të qeverisë së sistemit drejtësisë. Po, në shumë raste mund të jetë penalizues duke mos e pasur ata persona që duan të bëjnë pjesë. Ky kriter nuk është pjesë diskutimit vlerësimit komisionit ose dhe të kuvendit, për shkak se kriteret për qënjen ose jo pjesë e këtyre organeve të larta të sistemit drejtësisë janë vendosur me amendamentet kushtetuese, po dhe janë pasqyruar dhe në ligjet pjesë paketës reformës në drejtësi. Janë vendosur me amendamentet kushtetuese që do të thotë kushtetuta nuk mund të ndrojë brenda natës dhe për çdo natë, sepse nuk mundet që formalisht të plotësohen vendet vakante. Në momentin që do të ketë një listë personash, natyrisht duke përmbushur kriteret ligjore për t'u përcjellë kuvendit, natyrisht kuvendi pastaj do vendosi dhe do votojë përfaqësuesin e shoqërisë civile. Jo detyrimisht duhet ta kemi një listë me shpejtësi dhe thjesht për ta pasur. Në fakt, e gjithë kjo periudhë kohore, kur po merremi me vettingun, me reformën në drejtësinë tërësi, ç'po ndodh nga ana tjetër me sistemin aktual? Po vështirësohet, le të themi, marrëdhënia e qytetarëve me aktorët e sistemit, duke qenë se jemi në atë periudhën e tranzicionit, po e themi kështu. Tranzicionit të gjithë e kanë mendjen tek vettingu, tek reforma në drejtësi, prokurorët, gjyqtarët janë të angazhuar me pjesën e kalojnë se kalojnë vettingun dhe ndoshta neglizhojnë në përditshmërinë e punës tyre. Unë nuk mendoj që prokurorët dhe gjyqtarët neglizhojnë në përditshmërinë e punës së tyre, për shkak se në momentin në cilin e flasim, ata tashmë i kanë plotësuar gjithë deklaratat për pasurinë, pastërtinë e figurës, por dhe vlerësimin e aftësive profesionale dhe etike, dhe natyrisht vazhdimi i punës tyre është pjesë e detyrës së përditshme që ata kanë, dhe jam e bindur që nuk po izvarisin çështjet dhe gjithë sistemi funksionon ashtu si ka funksionuar më përpara. Ne nuk mund të pretendojmë që do shkojmë në vitin 0, duke stopuar sistemin dhe duke krijuar një sistem nga e para, por do të mundohet përpres zbatimit të reformës, do mundohet përmirësimi aq sa është e mundur, më e mira e mundshme, brenda gjithë kushteve në cilat ne ndodhemi. Duke marrë parasysh që deri tani është harxuar shumë kohë vetëm duke u përmendur fjala vetting, sa parashikohet, nëse do ta qartësojmë harkun kohor, sa zgjat i gjithë procesi i vettingut, reforma në drejtësi, për sa vite ne mund të themi që nis implementimi plot dhe fillon një sistem i ri i drejtësisë? Reforma në drejtësi nuk mund të kemi një përgjigje të duhur, për shkak se janë pjesë një sër komponentësh, ndërkohë që rivlerësimi kalimtar i gjyqtarëve dhe prokurorëve parashikohet nga ligji që do të zgjasë për 3 vjet. Pra për 3 vjet do të përfundoj rivlerësimi kalimtar i gjyqtarëve dhe prokurorëve të gjithë Republikës, që le të themi nuk janë të pakët në numër. Po, nëse shumë gjyqtar, prokuror, aktorë të sistemit drejtësisë nuk e kalojnë vettingun dhe ndoshta ata që do të mbeten do të jetë një numër i reduktuar, sepse unë e kam trajtuar këtë çështje edhe me ekspert fushës, dhe kjo krijon më pas një vakum ndoshta në burime njerëzore. Atëherë gjyqtarët dhe prokurorët në përfundim të procesit të rivlerësimit mund të kenë 3 rezultate vlerësimi. Vlerësimi i aftë janë gjithë ata gjyqtarë dhe prokurorë që janë sjellë në mënyrën e duhur, kanë treguar sjelljen e duhur në punën e tyre, janë treguar efektiv dhe eficient, kanë zbatuar të drejtat e palëve në proces dhe kanë treguar aftësitë e duhura profesionale dhe etike.
ndërkohë që pezullohen të gjitha ata persona, gjyqtarë dhe prokurorë të cilët nuk i kanë treguar këto kriteret e mësipërme, por përmes një trajnimi të posaçëm 1 vjeçar pranë shkollës magjistraturës mund të rikualifikohen dhe të rifuten në sistem dhe të paaft do të shkarkohen, në saktë jo të paaft, të gjitha ata gjyqtarë dhe prokurorë të cilët dhe trajnimi 1 vjeçar pranë shkollës magjistraturës nuk mund të rifusin në sistem. Në lidhje me burimet njerëzore dhe me vakumin që mund të krijohen në sistemin e drejtësisë. Sepse ka edhe nga ata besoj unë që tërhiqen nuk duan t'i nënshtrohen vettingut, por jo se ndoshta po t'i nënshtroheshin nuk do e kalonin. Po, ligji parashikon të drejtën e të gjithë gjyqtarëve dhe prokurorëve, por dhe subjekteve të tjera të rivlerësimit, për të tërhequr. Tashmë ky afat ka kaluar, ndërkohë që vakumi i burimeve njerëzore mund të mbulohet mjaft mirë me magjistratët e rinj, gjyqtarët dhe prokurorët e rinj, që janë duke u formuar në shkollën e magjistraturës. Natyrisht në rast se do të ketë nevoja, sigurisht do të hapen dhe procese të tjera, thirrje konkurse të tjera të shkollës magjistraturës për të marë gjyqtarë dhe prokurorë të rinj në detyrë. Realisht sa besoni ju në një reformë në drejtësi që do të implementohet plotësisht në një sistem të ri drejtësie në Shqipëri? Sa e besoni reformën në drejtësi nga ana konkrete dhe zbatimit të saj? Unë besoj që reforma në drejtësi do të ndryshoj sistemin e drejtësisë dhe perceptimin e qytetarëve për drejtësinë. Besoj që kjo reform do të ndërmarrë një kthes në rikthimin e besimit të qytetarëve në sistemin e drejtësisë. Natyrisht nuk mund të kemi një sistem drejtësie perfekt, këtë sistem drejtësie perfekt nuk e kanë as vendet me demokracinë më të zhvilluar. Megjithatë, zbatimi i reformës dhe përmirësimi i sistemit drejtësisë do dojë një kohë dhe duhet jetë një proces i cili duhet brendësohet brenda gjithë aktorëve pjesë të sistemit drejtësisë. Nuk mund bëhet brenda natës dhe natyrisht nuk mund të bëhet duke nxituar, por do kohë për të konsoliduar dhe për të krijuar një sistem i cili vërtet është i pavarur dhe i paanshëm dhe krijon besimin e qytetarëve se çështjet zgjidhen duke respektuar natyrisht të drejtat dhe liritë themelore të individëve. Për këtë me sa duket do duhet të presim edhe disa vite të tjera për të pasur një produkt mirë, kjo është e rëndësishme. Të falenderoj që kisha në studio. Ju falenderoj unë. Shikues të çanuan, do të ndajemi këtu së bashku, intervista e Mbrëmjes rikthehet sërish nesër, mbrëmje të këndshme. Natën e mirë.